kalojmë tek Luanët, të cilët kanë Venusin me vete në hyrje shumë pozitive në fakt dhe do ta ndjejnë ose do ta shijojnë jo vetëm në mënyrën se si do të ndihen në raport me veten, me atë çfarë duken dhe çfarë bëjnë, por edhe në produktivitetin e vet. Në mënyrën se si do të organizojnë axhendën e tyre dhe në mënyrën se si do të funksionojnë gjatë gjithë pjesës së parë të shtatorit, të paktën deri nga data 17. Ky Mars në të kundërt në fakt mund t'i bëjë që të ndihen pak disforinë e punës, por jam e sigurt që në momentin që kalon bashkimi i Satun-Plutonit me pjesën e punës do të përgatiten për përmirësime të ndjeshme apo për hapa të rëndësishëm apo për të ndjerë me fat nga njerëzit që t'i rrethojnë në ambientet e tyre familjare në fakt. Kështu që kalimi i Satunit dhe planetit fatit drejt fundit të vitit dhe në janar të vitit që vjen tek ujorët bashkëballë tyre, jam e sigurt që do të ndryshojë thelbësisht gjërat dhe këto ndryshime ose përmirësime këta i kanë ndjerë ose i kanë prekur në një shije të vogël në fillimet e Marsit të 2020-s. Për mirë, mos ta lidhim me koronën, me iniciativat e tyre të vogla, pavarësisht se u duk që mund tim kenë marrë iniciativat në kohë të vështira. Jam e sigurt që do të prodhojnë mjaftueshëm. Afat gjatë, ndërsa afat shkurtër të mos ata teprojnë me reagimet emocionale të tyre rreth datës 22 me 28, sepse jam e sigurt që do humbasin ekuilibrat në raportet personale, por nuk është kaq në raportet në çift, sesa në raport me njerëzit që ata duan. Pra, kontroll mbi reagimet emocionale vetëm në 10 ditën e fundit të shtatorit. Pjesën tjetër si të duan ta jetojnë dhe si të duan ta shijojnë. Ama 10 ditë punë me emocionet Luani. Ti kontrollojnë se nuk është Në fakt, është pak e vështirë në mënyrën se si unë e them, sepse do të ndihen realisht shumë mirë me veten dhe do të ndihen të drejtën, që kanë të drejtën e dynjas, por në kohë të tilla e drejta ime përfundon atje ku fillon e jotja dhe duhet të zgjuarësia për të kuptuar kur fillon e jotja, jo ku është e imja.